Jeni okay. Në Radio Travel në Premium Channel në Boeing 104.6 me Matian, Marcelin, Inën dhe kullën tonë të vërtimit dhe kam kënaqësinë e veçantë sepse kemi në bordin e Boeingut një mikesh të Boeingut, Anisa Zata, ajo është një psikologe e cila ka kryer studimet për psikologji klinike në Universitetin e Nisës. Kjo që drejtohi ti. Mua më pëlqen më shumë vetëm këmishën. Kjo fjala psikologji klinike. Klinike. Jo klinike, klinike. Jo, po je ne sais pas. Kimikës. Prej 2015-s Anisa është kthyer në Shqipëri ku ka punuar edhe në fushën e shoqërisë civile dhe prej 2 vitesh ka praktikën e saj ku ofron terapi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes e dashur. Mirë se erdhe në bordin e Boeingut. Është gjithmonë kënaqësi që të bëjmë fluturime bashk. Ne sot po ikim në një destinacion për të cilin bashkë kemi folur, po kanë kaluar kaq shumë kohë sa kishim nevojë të flisnim prapë. Ne po ikim në Nice, në fakt ku ti ke mbaruar edhe studimet. Po. Ti ke jetuar për sa vite? Për 3 vite i bjen në Nice? 2. 2 vite në Nice. Pse Nisa? Pse zgjodhe pikërisht, domethënë se kur njeriu mendon Francën, gjëja e parë që do shkon ndërmend është Parisi. Po. Për të zgjedhur edhe për universitetet, se edhe klishe. Se déjà vu. Paris, gjithmonë. Në fakt, zgjedhja ka qenë mes Nisës edhe Strasburgut, unë fetova universitetin të dyja dhe kam zgjedhur Nisën vetëm prej motit. Okay. Sepse, po, po, ka qenë një zgjedhje shumë e drejtë për drejtë. Në Strasburg kishte 300 ditë shi, në Nice kishte 300 ditë diell. Okay. Dhe një njeri që ka jetuar gjithë jetën në Tiranë nuk mund të shkonte aty ku kishte vetëm shi. Kështu që ishte një zgjedhje shumë e thjeshtë në fakt. Okej. Okay. A ishte Nisa ashtu siç e prisja se ndonjëherë kur krijojmë ide në kokë dhe shkojmë pastaj edhe përballemi me vendet të cilat duam t'i vizitojmë? Ka shanse edhe të zhgënjehesh. Ka një gjë që ti e provon kur shkon jeton në një vend turistik, edhe shkon të jetosh atje, jo thjesht ta vizitosh, që është një ritëm shumë i ngadalt i Nisës. Nisa ka një ritëm shumë ngadalt jetën, nuk ka atë vrullin e një qyteti turistik që ti mendon një vend me det, që ka zhurm, që do bëhet nami 365 ditë të vitit. Jo, ka një ritëm shumë të ngadalt, domethënë edhe fizikisht qyteti nuk ka një metro, ka thjesht një tramvaj, edhe pastaj janë këto autobuzat e thjesht, nuk ka atë ritmin e shpejtë që kanë zakonisht qytetet e mëdha. Ka gjithkohës njerëz, ka gjithkohës turist, sepse ka mot shumë të ngrohtë, domethënë edhe tani që këtu tani është me minus në Nice shkon 20-18 gradë. A lahen kështu në det edhe gjatë dimrit ata? Rusët po. Ka gjithmonë njerëz duke u larë në det në Nice dhe zakonisht janë turistë të rusë. Ka shumë. Nisa është në Francë dhe francezët me sa kemi parë dhe dëgjuar janë disi serioz ose është këtë ndoshta kjo ritmi ngadalë që po përshkruajmë që janë. Ose serioz ose më mirë të themi aristokrat në të vetëndjerin e tyre. Po, përveç më edhe më jam solist. Ah, okay. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit se nuk po e gjenim termin e. Nuk e dia mund ta thoja këtë fjalë në format. Dhe por kjo 300 ditë diell, ai bën ndoshta njerëzit edhe më të ngrohtë, ndoshta më të veçantë si njerëzit e Nisës. Në fakt e veçanta e Nisës është që ka një shije italiane. Si qytet i ka për, ishte i Italisë derisa u bë dhurat Napoleonit gjatë luftrave dhe u bë francez, por ti edhe kur shkon atje e ndjen Italinë. Është një qytet që unë quaj qytet kukullash, ka ngjyra roze dhe boqell nëpër pallate, nuk ka atë green tipike franceze siç është Parisi. Po. Dhe përpasoj njerëzit janë shumë të mpleksur me italianët, pra aty ke flitet dhe italisht shumë, ka shumë italian, përpasoj i bën francezët pak më të gjallë, më të vegjël në numër. Dhe si jugor, si të gjitha vendet e botës, jugorët janë më të ngrohtë, janë më të afërt, edhe janë shumë të sjellshëm në ndryshim nga francezët tipik që mund të gjesh pastaj Paris në pjesën e veriut. Verim. Janë shumë të sjellshëm, por që e kanë atë fudullëkun tipik francez, e ruajnë çdo gjë të tyre me shumë fanatizëm, çfarë kanë bërë ata se ka bërë askush, por që në të njëjtën kohë janë pak më të butë, janë pak okay, më të sjellshëm. Po ai reflektojnë edhe në marrëdhëniet njerëzore, se nëse i krahasojmë me ne për shembull, nuk besoj që jemi popull të njëjtë. Është shumë e vështirë në Francë ti të krijosh miq në shkollë për shembull. Ata janë shumë të ftohtë dhe me njëri tjetrin, janë shumë të ftohtë edhe me të huajt. Janë racist, dhe këtë nuk jam ofojmë dot. Okej. Dhe janë shumë të distant, nuk krijojnë miqësi. Domethënë miqtë e mi francezë që kam aktualisht janë ata që kam krijuar nga puna, jo nga shkolla. Nga shkolla ti mund të kesh një marrëdhënie shumë okay, shumë korrekte. Korrekte, mbaron ato detyrat në grup dhe kaq, nuk është se qëndrojnë të krijojnë miqësi më të thella dhe këtë e kanë dhe me njëri tjetrin, nuk është se kanë vetëm të huajt. Janë natyra shumë
vetmitare zakonisht. Dua të të pyes duke qenë edhe për profesionin, për te nisës që besoj rikthehen kur e ke mundsinë, por a udhton shpesh dhe a është diçka që ndoshta duke e lidhur edhe me psikologjinë, është diçka e nevojshme për të njohur, si për shembull ke njohur francezësh, të njohësh dhe kultura të tjera? Të jetuar në një vend si Nisa mua më ka ndihmuar të njoh shumë kultura, sepse është një vend që ka përfshirë shumë kultura, ka shumë ka shumë të ardhur. Unë kam udhëtuar, sidomos vitin e fundit kam udhëtuar shumë. Më pëlqen të udhëtoj, nuk jam ndonjë fan se nga ata që e kanë pasion udhëtimin. Mua më pëlqen shumë jeta ime në Tiranë dhe hy tek ata që mezi pres kthimin më shumë se sa pres të iki. Por që patjetër që ndihmon, të ndihmon shumë të kuptosh, të bën shumë mendihapur. Por jo vetëm udhëtimin, nëse dikush ka nevojë të njohë kultura duhet të jetojë. Kur ti shkon për 3-4 ja 2 javë maksimumi është pak e vështirë. Është vetëm një prekje e kulturës ashtu dhe nuk është një njohje ndoshta deri në. Nuk arrin ta njohësh dhe nuk arrin të bëhet pjesë dhe që ti të krijosh një lloj lehtësie për të qenë pak më mendihapur me atë që do ndodhi nëse ti e takon atë njeri në kushte të tjera. Cila mendon se është koha më e mirë për të udhëtuar? Qoftë edhe drejt nisës, mendon që duhet zgjedhur vera apo dimri? Në nisë unë do thoja pranvera, nga marsi deri në mars ver, do të thënë nga marsi deri në shtator tetor, është një kohë shumë e mirë për të udhëtuar. Zakonisht janari është një muaj që ka më shumë shira, pastaj shkurtë andej aty edhe ato shirat që kanë përfunduar në janar. Ngrohet koha mjaftueshëm dhe për të bërë plazh, edhe nëse nuk do fusesh në det se deti është pak i ftohtë. Do kesh mundësi të marrësh rreze. Mund të marrësh rreze, po. Edhe ta shijosh peizazhin. Bëhet mjaftueshëm ngrohtë sa ti të rrish për të bërë banjë diell. Perfekte. Perfekte. Ne vazhdojmë udhëtimin drejt nisës, do të vazhdojmë të jemi në bord me Anisën, kështu që shkëputemi për pakës muzikë dhe rikthehemi shumë shpejt. Okej, okay, vazhdoni të jeni në Radio Travel dhe Premium Channel, si çdo mëngjes me Inën, Matien, Marcelin dhe kullën tonë të vërtimit dhe yes. në bordin tonë është bashkuar dhe Anisa që po flasim për nisën e bukur. Sa bukur Anisa për nisën. Sa bukur duket. Tani ne duke qenë se kemi edhe si tem ditë, një argument ditë që bëjmë për ditë, është çfarë ju frymëzon më shumë nga udhëtimet? Dhe do t'a bëja ty konkretisht, çfarë ty të frymëzon më shumë nga udhëtimet që ke bërë? Mua më pëlqen shumë në udhëtime normalisht të njoh njerëzit edhe të shoh si ata funksionojnë në përditshmërinë e tyre. Ti kupton se sa ndryshe janë ritmet e qyteteve nga njëri tek tjetri. Një ndër gjërat që un kam kuptuar për shembull nga udhëtimet e ndryshme apo dhe nga jetesa në Nice është që qyteti mbetet për qyteti i cili do vend të botës të jetë. Domethënë ritmin që ti ke në Tiranë, e ke në Paris, e ke në Rom, e ke te çdo qytet i madh që është kryeqytet. Që nuk e ke qytetet e mëdha që nuk janë të tilla, dashur pa dashur ritmi është shumë herë më i ngadalt në qytetet të mëdha por që nuk janë këto qytete. Është jeta e tillë që ta imponon që ti të jesh pak më i shpejt në kryeqytet dhe më i ngadalt dhe më i qetë në qytetet të tjera. Kështu që mua më tërheqin njerëzit normalisht, është ajo që shoh. Që nga sjellja në supermarket, tek sjellja në aeroport, të gjitha këto më radhë. Nga edhe nga eksperjenca që jetuar në Nice dhe thash më ngadalt këtë zgjidhje, si mendon se është me karakter, disa duan të shpejtën, disa të avashtën të kryeqytetin ose qytetin e thjeshtë, i këtë zgjidhje. Të këtë jetën e thjeshtë që dhe ke jetuar apo metropolin në ritmin e shpejtë. Unë jam shumë fan se të shpejtës, prandaj edhe u ktheva. Okay. Nisa nuk mund të ishte një vend që unë mund të jetoja gjatë, por definitivisht është një vend që duhet të vizituar. Është një qytet, përveç se të jep hapësirën që nuk ta jep ti mund të vizitosh shumë qytete, mund të vizitosh Monakon, Cannes, i ke shumë afër, i ke shumë Riviera komplet. I ke shumë afër dhe shumë lirë. Të gjithë fshatrat që janë rreth Nisës, që janë fshatra të vegjël, kanë pamje të jashtëzakonshme që nuk i gjen dot kollaj në mes. Më rriçi këtu të shumë lira. Bravo. Se më duk mua apo e dëgjova këtë shumë lirin. Unë është një destinacion se kur mendoni Rivierën franceze, është menjëherë përshtypja që do shkojnë njerëz të rëndësishëm, të elitës, të cilët do shpenzojnë goxha dhe është një destinacion që mund të jetë kështu i paprekshëm nga populli i thjesht, nëse mund ta quaj kështu. A është një destinacion që mund të shkosh me çdo lloj buxhete, pra mund të shkojë edhe një turist i cili nuk ka ndërmend që të shpenzojë shumë? Patjetër që mund të shkojë një turist që nuk ka ndërmend të shpenzojë shumë dhe është një lloj destinacioni që të jep hapësirën dhe mundësinë që ti të provosh që nga restorantet me yje Michelin, e deri tek restorant apo gjëra shumë herë më të thjeshta. Për shembull, nga Nisa në Monako ti udhëton me 1.5 euro. Aq është, sa ç'është autobusi? Po. Wow. Dhe është një nga Nisa në Monako. Dhe është një udhtim që zgjat 40 minuta dhe ndërkohë pamja që ti ke për të vajtur nga atje, nga Nisa në Monako është ndër pamjet më të bukura që ti mund të shohësh. Domethënë është një rivier fantastike dhe është merësisht shumë
frymëzuese nga të gjitha anët, po ashtu është edhe për kanën, po aq larg është edhe kana, vetëm se udhtimi mund të marrë pak më shumë kohë se i bie normalisht pak më gjatë, po prap pamja është fantastike dhe është po njësoj lirë. Pastaj nëse ti do të shpenzosh shumë, ke shumë hapësira për të shpenzuar shumë, ke edhe dyqanet Gucci, Valentino, dhe firma të shtrenjta që ti mund të futesh bësh shopping pastaj në varësi të portofolit. Po. Ke edhe mundësinë pastaj për të hyrë tek kazinoja e famshme e Monakos që nuk ke asnjë lloj pagese për të dhe për ta parë. Nga pak mund ta bëjmë shumë udhëtimet tona. Jo, mund të shkojmë me buxhet të limituar dhe të dalim me buxhet pa limit. Pa limit, prandaj mund të jesh. Por në të njëjtën kohë ka dhe një jetë nisa që ti mund të kalosh një kohë shumë të bukur dhe thjesht duke marrë carreze buzdetit, ka restorante të vogla që janë familjare që ti nuk paguan shumë dhe është vërtet ushqim shumë i mirë. Do të thënë i ka të gjitha hapësirat, nuk quhet një destinacion i shtrenjtë domosdo. Për sa ditë mendon që mund ta marrim të gjithë shijen e nisës? Për ta shijuar siç i takon, pra me ngadalësinë që i takon, unë do thoja një 5 ditë. Një 5 ditë. E nëse duam të shohim pastaj edhe kanën, edhe vendet e tjera. Duke i përfshirë dhe këto. Duke i përfshirë dhe këto. Sepse Nisa vetë është një qytet i vogël, nuk është se ti ke nevojë të rish shumë gjatë, ka pak atraksione turistike të mirëfillta, por pastaj nëse do përfshish edhe këto, një 5 ditë mjafton, duke pas parasysh që ke një jetë këtu. Po sigurisht, edhe do kthehesh prapë dhe mbarojnë dikur ato pushimet, është e vërtetë. Përmendë pak edhe për lidhje me kuzhinën e mirë që e kanë. Kam dëgjuar që kanë diçka shumë e kanë tradicionale, është ajo tradicionale franceze e përgjithshme apo kanë një pjatë në veçantë të tyre që shquhen? Kanë ato pjatat e tyre sepse francezët nuk rrin dot pa pas një gjë të veten edhe brenda vetes vet. Një gjë është e jona për shkak. Kanë një që quhet sallata nisuaz që nuk ka ndonjë gjë shumë të veçantë, është sallatë jeshile me ton, me misër, me nuk ka ndonjë gjë kështu. E veçantë. Por që ka atë tipikën e francezës që është një miks mes të ëmblës edhe të kripurës edhe këto. Po që ka veçantë shumë. Për verën pastaj nuk ka nevojë për koment besoj. Rozeja në Nisë është një gjë që nuk duhet humbur, vera roze. Okay, e mbajtë shënim. Uroj që ta kenë mbajtë shënim edhe Marseli. Edhe po mos ta mbajtë, i them, dhe i provoj gjitha, kështu që do ndali diku. Jam dakord me ty. Do ndali diku. Nëse jemi në Nisë, për jetën e natës, duhet të qëndrojmë në Nisë apo duhet të ikim në vendet e fqinje, si na këshillon? Jo, qëndroni në Nisë, në Monte Carlo jeta e natës është aty fillojmë të shtrenjtat. Pastaj edhe nuk është nuk do e këshilloja shumë nëse s'keni hyrë ende kazino. Sigurisht. Qyteti i vjetër i Nisës, ajo që quhet qyteti i vjetër, është ajo që unë e quaja bloku i Nisës kur jetoja, sepse aty janë të gjitha lokalet dhe ka lokale nga më të ndryshmet që nga stili Irish tek ato që janë pak më shumë klube. Por që jeta e natës në Nisë është një jetë e ngjashme me të Tiranës, pra ti shkon nga një lokal tek tjetri, e nis me një gotë, pastaj shkon te një klub kështu me radhë. Ka një jetë natë shumë të zhurmshme, pra nuk është një qytet i ngadalt aty. Aty ka gjithmonë turistë, ka gjithmonë festa, ka gjithmonë zhurmë. Domethënë ka fiksa të shihen e mesdheut. Dhe aty ndoshta është ai momenti ku nga të thonërit gëzuar, si i thon gëzuar, tring tring, jo, si i thon francezët gëzuar. Salut. Nga saluja e madhe që do bëjmë duke festuar, besoj që aty do kemi këto shokë të shkollës që do bëjnë shokë me ne. Pas dy gotave roze të gjithë do bëhen shok me ne. Zakonisht ata që janë më të thjeshtë për të bërë shok janë turistët britanik, se ata pinë shumë dhe ata pastaj janë gjithmonë në qef. Okay. Ata janë gjithmonë gati për festë. Deri në momentin që nuk e kalojmë, pastaj edhe bëhen pak problematik. Deri aty. Aty pastaj stan qenë se kemi ikte. Kemi ikte tjetër. Monaco, jemi te Monaco, që të bëjmë par dyshin. Një destinacion që nuk duhet humbur. Anisa e dashur, unë të falenderoj pafund që ishe sot në bordin e Boeingut. Është gjithmonë kënaqësi të udhëtojmë bashkë dhe të presim herët e tjera. Me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Ju mos u largoni, nuk kemi përfunduar ende, kemi akoma rrugë për të bërë për të arritur në destinacionin e ditës që është Nisa. Do shkëputemi për muzikë dhe do rikthehemi shumë shpejt.